Ky është momenti kur inspektorët e bashkisë po i vendosin gjop njërit prej autobusëve që nuk ka respektuar orarin e mërritjes në stacion. Në kontrollet thuajse të përditshme, inspektorët thonë se operatorët e linjave urbane janë kthyer në problematik, duke nxjerrë si justifikim trafikun e rënduar. Operatorët mundohen që të gjitha vonesat e hedhin fajin trafikut. Po gjatë kontrolleve që kemi ushtruar të herpasjeshme, ne vëmërim një gjë, që operatorët abuzojnë me nxjerrjen e numrit të mjeteve në linjë. Për shembull, në kontrollin që bëm sot, operatori kishte në plan të nxjerrte 13 mjete, në fakt në linjë ishin 9 mjete. Atëherë si mos ketë vonesa? Prandaj nuk u realizua frekuenca dhe u mor masa administrative gjop. Vonesa e autobusëve është një nga shqetësimet më të mëdha të qytetarëve që përdorin transportin publik në Tiranë, ndërkohë që edhe mbi popullimi i tyre mbetet shqetësues. Detyrohem ardh nga stiri me Tiranë në re, ka shumë ngarkesë. Shikoj që shumë studenta ngelin, domethënë tokë, nuk mund të hyjnë në autobus. Edhe i zbërishtit vjen shumë rrallë, vjen një herë 20 minuta mëngjes. Vonohen gati gjysor për këtë linjë që jam unë. Linja uzinës. Ke pasur se që ke shkuar vonë në shkollë ose në punë? Kam pas në shkollë. 10 minuta, 20 minuta me vonesë. Zakonisht ka rasti që vonohen edhe në Qerekore. 4-5 stacione kanë bërë kënd. Linjat janë katastrofë, sidomos Tiranë e Re. Ke pasur se që ke shkuar një herë vonë në shkollë apo se vetëm një herë në shkollë pa me vonesë shkojnë? Ankesat e qytetarëve janë pasuar nga gjoba të shumta. Vetëm në 2 muajt e parë të këtij viti janë vendosur 105 masa administrative, të cilat variojnë nga 20 deri në 50 mijë lekë të vjetra. Këto ankesa na ndihmojnë shumë në punën tonë të përditshme, të cilat ne bazohemi të ankesat, por pasi i verifikojmë vetë, marrim dhe masa administrative. Masa administrative tani vetëm për janarin dhe për shkurtin janë marrë 105 masa administrative nga më të ndryshmet, të cilat pastaj këto i çojnë komisionit të madh të bashkisë dhe ai pastaj i përkthen në pikë dhe merren masa pastaj deri në heqjen e licencës për operatorët që e kalojnë masën e pikëve. Ne kemi një plan të detajuar, ditor, të cili miratohet nga drejtoria jonë dhe në bazë të këtij plani i bie që linjat kontrollojnë pothuajse 2-3 herë në javë një linjë. Në krye qytet, transporti publik mbulohet nga 10 operatorë të ndryshëm me 20 linja autobusësh, por pavarësisht numrit të lartë të linjave, gjendja aktuale e shërbimeve të transportit publik me autobus nuk i përmbush ende siç duhet nevojat në lëvizje të popullatës.